Mirëmëngjes të gjithëve të nderuar shikues, do të jemi së bashku në një transmetim maraton për të përcjellë tek ju situatën në Kosovë. Atje votohet sot, po përpara se t'ju paraqesim situatën në Kosovë, duam t'ju përcjellim informacion të detajuar lidhje me situatën në Shqipëri. Shqipëria është vjerë nga bardhësia, gjithçka ka qenë e mbuluar nga dëbora. Sot ka patur vështirësi në qarkullim pasi akset rrugore hera herës kanë patur prezencë të theksuar akulli, ngricat pra. Megjithatë, duke komunikuar me zotin Haki Çako, kreun e emergjencave civile, do të kuptojmë cila është realisht situata. Mirëmëngjes zoti Çako. Mirëmëngjes. A ka probleme në Shqipëri në lidhje me situatën nga dëbora, nga ngricat? Si është gëdhirë Shqipëria sot në tërsi, le të themi? Shqipëria sot është gëdhirë pothuajse tërësisht e zbardhur nga rreshtjet e konsiderueshme të dëborës që kanë përfshirë pothuajse që të gjitha rajonet e Shqipërisë. Ishte paralajmëruar nga shërbimet sinoptike, po dhe nga të gjitha informacionet që kishte dhënë edhe Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile dhe Ministria e Mbrojtjes për rreshtjet e konsiderueshme që do të përfshinin që të gjitha rajonet, dhe nga dita e djeshme gjatë ditës, por edhe gjatë natës, ka pasur rreshtje të konsiderueshme që kanë krijuar vështirësi të mëdha në rrugët nacionale, por edhe në rrugët rurale. Duhet të theksoj se i dy akset kryesore, të cilët kanë qenë më problematike, ai midis Litrazhit dhe Elbasanit dhe nga Miloti për në Lezh, kanë qenë pothuajse të bllokuara deri orët e vona të mbrëmjes, dhe u desh ndërhyrje të gjitha strukturave të mbrojtjes civile dhe të gjitha emergjencave civile të autoritetit të rrugor, të Ministrisë së Mbrojtjes, të Policisë së Shtetit, por dhe të gjitha strukturave të tjera të cilët bënë të mundur lirimin e akseve nacionale, pak më herët atë të Librazhdit dhe të në drejtim të Elbasanit dhe Tiranës dhe të Qafanës, por para gati një orë gjysëm është zhbllokuar tërsisht edhe rruga nacionale nga Miloti për në Lezhë, ku pati vështirësi të konsiderueshme për shkak të bllokimit nga disa trailer të cilët kishin dalë nga aksi. Dëshiroj të përcjell disa mesazhe lidhur me gjithë qytetarët shqiptar, të cilët duhet të kenë parasysh lëvizjen bashkëse në të gjitha akset, pasi ka prezencë akulli dhe mund të bëhen burim për aksidente dhe mund të kemë probleme, duhet të lëvizin dhe të qarkullojnë me zinxhir, por njëkohësisht duhet të kenë patjetër gomat e automjeteve dimërore. Ndërkohë që të shmangin lëvizjet e panevojshme, pasi vështirësitë e qarkullimit do të jenë përsëri të konsiderueshme për shkak edhe temperaturave të cilat do të vazhdojnë të jenë nën zero bile të konsiderueshme. E kuptoj. Zoti Çako, edhe njëri ju lutem, akset rrugore të cilat dje kanë qënë të blokuara, janë zhblokuar sot? Janë të gjitha të zhblokuara. Të gjitha akset nacionale janë tashmë të zhblokuara. Thash, palë punës së palodhë dhe të konsiderueshme të gjithë forcave të emergjencave civile, të policisë, shtetit, të autoritetit rrugore, po thuaj se deri në orët e para të mëngjesit në krye të gjithë punëve ka qenë vetë ministra e infrastrukturës zonja Balluk. Me qartë. A ka patur, a ka deri në këto momente në bazë të informacioneve që keni ju njerëz në vështirësi, të cilët kanë kërkuar ndihmën e shtetit? Ka pasur njerëz të cilët kanë pasur nevojë për ndihmën e shtetit. Ju është dhënë kjo ndihmë nga të gjitha shërbimet. Dhe aktualisht nuk ka njerëz në vështirësi, janë përcjellë për në drejtim të spitaleve apo në destinacione të tjera shumë individë që kanë pasur nevojë, janë hapur rrugët tashmë dhe janë në lëvizje. Ju përmendët aksin më problematik në fakt që është përfolur edhe për cilin ka patur edhe denoncime mbrëmjen e kaluar, po doja t'ju pyesja edhe për një tjetër aks ku kemi patur informacion se ka patur rradhë të gjata, bllokime, nuk e di si është qarkullimi aty tani. Ju thatë në fakt që asnjë aks rrugor për momentin nuk është i bllokuar, megjithatë Prenjas Librazh ose Elbasan Librazh është i kalueshëm apo ka ende rradhë? Prenjas Librazh dhe rruga në drejtim të Korçës, rruga nacionale nga Elbasani, nga Tirana, Elbasani dhe Korça, është e hapur, kuptohet që ka vështirësi të veta për shkak të ngricës në rrugë dhe për shkak të mundësisë
kufizuar të parakalimit do duhet të ketë kujdes për gjithë qarkullusit dhe drejtuesit e automjeteve, ndërkohë që thash dhe përsëri që temperaturat do të shkojnë ekstremisht në zero. Dhe mund të ketë sërish probleme në të 11 akset rrugore për cilat ka folur policia e shtetit më herët? Po normalisht që mund të ketë probleme për gjitha ata drejtues automjeteve, të cilët nuk kanë me vete zinxhirët për të mundësuar lëvizjen normale, apo dhe nuk do të kenë mjetet me goma dimërore. Ju kuptoj, ju keni informacion normalisht që rreshjet e dëborës do të vazhdojnë, zoti Çako? Rreshjet e dëborës do të jenë kryesisht në zonat e malore gjatë ditës së sotme, në pjesën tjetër pothuajse reduktohen, por prezenca e akullit është shumë e madhe edhe për shkak të fshijes thuajse të gjithë vendit nga rreshjet e dëborës. Dhe temperaturat e ulta do të sjellin përpasojë edhe vështirësi të mëdha. Ju jeni në terren aktualisht? Po, jam në Lezhë. Jeni në Lezhë. Atje situata si paraqitet? Është normale, por vazhdojnë të lëvizjen, po vazhdojnë të çarkullojnë dhe ato mjete të cilat kanë qenë të bllokuara. Në qartë. Ju falenderoj shumë për këtë komunikim që patëm së bashku dhe ju uroj punë të mbarë në vim. Faleminderit.